witch who casted spells on me and continues to renew the spells, I ask you, was sacrificing your hereafter worth it? You and I both know your motives, as it was exposed to me during Ruqyah. I know what you did, and I know you will see this. I give you a warning from your Lord. You still have a chance to repent as long as you're breathing. Remember, your Lord is most merciful and forgiving. Stop what you're doing. You obtain your power from worshipping shaytans doing despicable, filthy acts. Remember, God saw everything you did and are doing in order to show loyalty to the demons. After all that work, the magic only works if Allah allows it to, in a manner He allows to afflict me. Repent, revert back to God, and you will find Him forgiving. Remember, you will meet Him, and taken as a disbeliever who committed shirk, worshipping devils, you still have a chance. Change. Repent or face the torment in the grave and eternal punishment in the hereafter. God will seek retribution for me for the spells you casted on me. He is my avenger. You will be punished in this life and the next. Repent and change. I only fear our Lord. I don't know you repented unless you stop casting and ask for my forgiveness. Until then, I will always call out to Him and seek Ruqyah one day. He will cure me, no matter how much you cast. Repent and change your ways before you're called back to Him. Just know my prayers are against you daily. I ask Allah to expose your evil to the public eye, curse you and punish you with a double punishment, and restrain you by your neck and protect me from your evil. You have been warned. Repent. E keni pasur të vështirë ta kuptoni në anglisht, e kam përkthyer në shqip në gjuhën tuaj, në mënyrë që ta kuptoni plotësisht mesazhin. O ti magjistar, o ti që praktikon magjinë, ti që ke kryer shirk duke i vënë ortak Zotit, duke kërkuar ndihmë nga djalli dhe demonët midis shindve. Ky është një paralajmërim. Pendojuni tani ose përballuni me pasojat nga Zoti juaj. A e dini se çfarë bëhet për t'i treguar besnikërinë tuaj shindve dhe djalit, magjistarit më të demonëve, për të praktikuar magjinë në mënyrë që ata të punonin me ty? A e dini se çfarë veprash të këqija keni bërë për të treguar devotshmërinë tuaj? Zoti pa gjithçka që bëhet dhe sheh gjithçka që bëni për të rrenuar magjinë. Pendoheni dhe kërkoni faljen time. Breni dhe dhin faljen. Un kam frik vetëm nga Zoti im. Nuk e di nëse jeni penduar, nëse nuk ndaloni se hedhuri magjiri për të rritëse dhe nuk kërkoni faljen time. Deri atëherë, un gjithmonë do t'i lutem atij dhe do të vazhdoj të bëj ruqyah. Një ditë ai do të më shëroj, pavarësisht se sa shumë magji më hedhni dhe eri për të rini. Magjia më prek vetëm me lejen e ti, në një mënyrë që ai e lejon atë në urtësinë e ti. Ju nuk jeni i fuqishëm. Ky është vetëm një provë për të dy ne. Për ty, o praktikues i magjisë, a do ta sakrifikosh jetën e përshpirtshme për kënaqësinë e kësaj bote për një fitim të kësaj bote? A do ta kërkoj personi i prekur vetëm Zotin në mënyrën e lejuar që na mësoi profeti Muhammed? Paqja dhe bekimet qofshin mbi të dhe profetët e mëparshëm, apo a do të kërkoj ndihmë nga një magjistar tjetër? Pendoheni dhe ndryshoni rrugët tuaja para se ai t'ju thërras për llogari. Dije se lutjet e mia janë kundër teje çdo ditë. I kërkoj Allahut ta ekspozojë të keqen tuaj para publikut, të të malëkoj dhe të të ndëshkoj me një ndëshkim të dyfisht, të të mbyt për fyti dhe të më mbroj nga e keqja jote. Je i paralajmëruar. Break time. Pendojuni. Ako vë një bilo teshko rëzumjeti në engleskom, preve osë nga në bosanski, në vash jezik, kako biste u potpunës të rëzumjeli poruku. O ti qarob njaqe, o ti koji se bavish magijom, ti koji si počinio shirka pripisuju që Allahu ortaka, tražeći pomoć od šejtana i demona među džinima. Ovo je upozorenje. Pokajte se sada ili se suočite s posljedicama od vašeg gospodara. Znate li šta ste učinili da biste pokazali svoju odanost džinima i šejtanu, najvećem vraću među demonima, da biste praktikovali magiju kako bi oni radili s vama? Znate li kakva ste zla djela počinili da biste pokazali svoju pobožnost? Allah je vidio sve što ste učinili i vidi sve što činite da biste obnovili magiju. Pokajte se i tražite moj oprost. Ja se bojim samo svog gospodara. Ne znam da li ste se pokajali ako ne prestanete bacati magiju ponovno i ne zatražite moj oprost. Do tada, ja ću se stalno moliti njemu i nastavit ću činiti rukiju. Jednog dana on će me izliječiti, bez obzira koliko magije bacate na mene i obnavljate je. Magija me pogađa samo njegovom voljom, na način na koji on to dopušta u svojoj mudrosti. Vi niste moćni. Ovo je samo ispit za oboje. Za tebe, o čarobnjače,
Хочеш ли жртвовати свой духовни живот за задоволство ове боце за ову земалску добит? Хоче ли особа која е погоджена тражити само Аллаха на начин на кој нас е подучио посланик Мухаммед салалаху алейхи веселем и претходни посланици, или ће тражити помоћ од другог чаробњака? Покајте се и промјените своје путеве при него што вас он позове на суд. Знај да су моје дове против тебе сваки дан. Молим Аллаха да разоткрије твоју злочу у јавности, да те прокуне и казни двострукom казном, да ти стегне грло и да ме заштити од твоје злобе. Упозорен си!